sot në shoqatën Bijtë e Shqipes. Ne jemi vërtet të privilegjuar dhe jemi Bashkuar me një dëshirë e një qëllim, luftë e që i largon, por dhe si një dëshmor. The Albanian community does wonderful things for Philadelphia. I'll be in Calabria to meet a fresh community of the Falënderim dhe mirënjohje për secilin nga ju, secilin nga ju që është këtu, secili shqiptar i cili jeton e punon në Filadelfia. Për të gjithë punën që bëni, për gjithçka që bëni për të promovuar dhe mbrojtur identitetin kombëtar. Një falënderim i veçantë për mësuesit e gjuhës shqipe. Ata mësues që kanë mësuar nxënësit të këndonin aq bukur shqip, është në fakt një histori e cila meriton mirënjohje dhe vlerësim maksimal për faktin që duke ardhur kaq larg, shumë kush mund mendonte që mund të ishim asimiluar, por jo. Jo, përkushtimi juaj, përkushtimi i prindërve të atyre fëmijëve që ne pam sot, bëri të mundur që të vazhdojë shqiptaria të jetë brez pas brezi. Kështu që shumë faleminderit që ju kontriboni edhe për shtetin amë. Falenderim, vlerësim dhe mirënjohje për diasporën e shqiptarisë kudo ku ajo është. Jeni burim frymëzimi, jeni energji e pashtershme, jeni kontribut i jashtëzakonshëm për Shqipërinë, për shqiptarinë, për identitetin tonë kombëtar. Shumë faleminderit. Faleminderit për mirëpritjen. Në pamundësi për të qenë të gjithë prezent. So I think maybe the mother of America is Albanian, Mr. President. Shumë faleminderit. Të gjithë ta kanë këtu në Amerikë. Jo. Kështu ka qenë më gjatë, po thë, raste.